Sado që neve të luftojmë, ne prapë jemi disa debila, jemi disa debila që e bëjmë vetëm për të krijuar content. A kupton se të relativizojnë kështu, a kupton ti? Për klikimet. Për klikime. Se kjo është mënyra më e vështirë për të marrë klikime. Kjo është e vështira, kjo është e pamundur. Sepse ki, ti Me këtë lloj ti tu kontenti. përplas, ti u përplas me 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 ignorancën kolektive. Sa e ke ti shikueshme, Jo sa e ka jo një ignorancë, sekond, vlla, sa e ka jo portokallia, sa e ka portokallia. Jo ignorancë Këtu fillon kolektive, gjithë o vlla, dallimi. jo Ke ignorancë- përputhjen, sa e ka Big Brother, sa e ka. Vlla im. Adi Gjebrea sa e ka, E Shimi marrë Gjysh dhe sa e mira, ka. e marrë dhe mira vlla, këtu nuk po përplasesh me ignorancën se për ignorancën ai se po e bëjmë kontratën tani me gjak, tërë jetën përplasemi me ignorancën. Po përballemi me mafie o shoku. Nuk e kuptoj. Me mafie o vlla. Nuk e kuptoj. Këta nuk kuptojnë këta. Këta kujtojnë se jeta jonë Ke parasysh është e mo se çfarë do i bëjnë këtyre, kush do ja bëjë këtyre, e pse do ja bëjnë këtyre. Këta s'e kuptojnë dot që ne kur kena hyrë kësaj pune, kena marrë masat një herë që të jena me antiplumb figurativisht. Këtu se presim plumbin nga të gjitha anët. Se një cik me çka komba, një gabim bësh me makinë. Një gjë të bësh. E, e di si shkon ti, si kof pusi dhe të gjithë do të braktisin. Siç na e kanë bërë. Siç i kemi parë. Si kur na e kanë bërë njerëzit që kena shpëtu jetën, mendo tjerët.